Qytetarët e Gjirokastrës janë përballur ditët e fundit me një val paniku pas përhapjes së lajmeve në rrjetet sociale mbi një situatë të pretenduar të përhapjes së HIV/AIDS. Në qendër të këtyre auditime janë vendosur kryetari i bashkisë dhe disa punonjës të institucionit, çka ka rritur më tej shqetësimin në opinionin publik. Menjëherë pas publikimit të këtyre pretendimeve, avokati i kryebashkiakut në Gjirokastër, Arben Langozi, është drejtuar Drejtorisë Vendore të Policisë, ku ka depozituar një kallëzim penal duke i cilësuar këto lajme si shpifje dhe të pavërteta që dëmtojnë imazhin e personave të përfshirë. Nga ana tjetër, pranë Drejtorisë së Shëndetit Publik janë kryer rreth 250 analiza gjatë 3 muajve të fundit, të cilat sipas drejtorit të këtij institucioni kanë rezultuar të gjitha negative. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve të mos bien pre dezinformimit dhe të referohen vetëm tek burimet zyrtare për informacione të sakta mbi çështje kaq të ndjeshme. Në këtë kallëzim ne kemi kërkuar ndjekjen penale të autorëve të shpërndarjes së këtij paniku, por njëkohësisht kemi kërkuar dhe që për qytetarët jenë më të qetë dhe më të bindur për atë që ka ndodhur të hetohen edhe funksionarët e bashkisë